Të gjithve na ndodh që kur dalim për të bler produktet e shportës së përditshme, perimet dhe frutat, të shohim dhe tregtar që shesin prodhimet e tyre të prodhuara në sera apo paqe. Prodhimet e tyre që konsiderohen si bio në qytetin e Durrësit I gjen në zonën e Shkozetit, ku veç prodhuesve të mëdhenj që shesin mallra me shumicë, hasen dhe tregtar të vegjël që përpiqen të mbijetojnë me të ardhurat e prodhimeve të tyre. Por për këtë kategori, aktiviteti shoqërohet me mjaft vështirësi si pasojë çmimeve të importit që konkurojnë. Ata shprehen se prodhimet detyrohen që të shesin nën kosto, ndërkohë që nuk ka asnjë vëmendje nga shteti. Sipas tyre, protestat që zhvillohen nga fermerë në qytete të ndryshme të vendit janë mjaft të drejta dhe ata ndihen të bashkuar me ta. Vallai shumë dobët është për zotin, ja. Vetë I prodhojmë tonë, po problemi është që spit njëri ja 500 lekë, 600 lekë sallata. Ai dridhet popullit dora kur e blen. Shek mia lon eksportit thot si mor thot. Keq fare puna. Ne shqyqi shesin vetë, se për ta më ne qumë në vend eksporti nuk e merë njëri, për shqyqi shesin vetë, ja dalim balë vetë du, se për gjithë tjetër e I marum du, për këta shtetë që kena ne, ka marum shdo gjithë. Në vëndet e tjera bëjmë protesta nga fermerët, I bashkojni protesta veqë? Po, pëse jo. Sepse ne gjitha e serë me vjallë gjire I prodhim të qita shofës kam 30 lin vetëm salatë. Po së në erë në njime në allon e I dorë në e kratë, që të bësh? Nuk ka trek, edhe kur s'ka trek, atëhere jashtë I është fshatarë me dy lovë, me prodhime dhe nda, se ka qëmë jesë rikëtugi për të shqitës. Edhe shtetit duhet mëri masë për këtë fenomen, për këtë problem. Por, kjo është bashkijo, kjo është shteti, ne jemi këta që jemi. Me t'keq, ja lirëm 500 lekë. E bje më në shesë të vëtër. Ska ku se blej. Ja fermerët ati bëjnë greva da, e kanë shumë drejtë këti bëjnë, edhe unë I bashko me tërë. Qeveria do të shikoj shmimet, që të mos marrin nga jashtë, po e kemi malin tonë të brëna. Shtetë që të mënë shtetë, du të mori masa për këtë punë. Jo të vion të rritë të pjore 6, e ora 11. Kena shtetni, nuk ka shtet. Dhe pse ka një cilësi më të lartë, prodhimet vendase të fermerëve të vegjël në Durrës në treg përballen me munges tregu.